42 është numri i viktimave, deri në këto momente 750 është numri i të lënduarve, ndërkohë toka ende nuk po gjen paqe, ajo vazhdon të dridhet duke shkaktuar panik tek njerëzit. Pas goditja e fundit u shënua vetëm rreth 30 minuta më parë me një magnitud 4 të shkallës Richter. U ndje këtu në studio, u ndje edhe në vendngjarje nga ku raporton kolegja Klodiana Lala, dhe u pa qartazi se si njerëzit nisën të lëviznin edhe të grumbulloheshin diku, pasi patjetër që pas goditjet që janë thënë nga sismologët do të jenë të forta, shkaktojnë tension, shkaktojnë panik tek kushdo. Epiqendra e pas goditjes së fundit, më njoftojnë, ka qenë Thumana, atje ku ekspertët e Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit kanë nisur aksionin për shëmbjen e asaj që ka mbetur nga pallatet që u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit, duke shkaktuar vetëm në Thuman 22 të vdekur. Shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Osman Stafa në Durrës. Osman, ku jeni pozicionuar tani? Atëherë tani jam në lagjen 5 në Durrës. Në fakt goditja e fundit, pas goditja e fundit e tërmetit ka dhënë jep efektet e saj negative, shkakton panik dhe pasiguri tek qytetarët dhe ka bërë që qytetarët të vazhdojnë ikjen pra nga qyteti i Durrësit. Dhe në fakt u ndodhem përpara një pallati i cili ka pasur shumë goditje të mëdha dhe muret e të cilit janë shëmbur totalisht, dhe bëhet fjalë për katin e 2, 3, 4 dhe 5. Pra është kjo situata te ky pallat, banorët e të cilit, pra ky pallat është totalisht i braktisur nga qytetarët për shkakun e rrezikut dhe pasigurisë që kanë ndjerë si pasojë e tërmetit rënë dy ditë më parë. Në fakt kjo është situata. Ndodhem zonjë, jemi drejt për drejt me News 24, banorë e zonës vërsoj, dhe situata momentale pas goditje të tërmetit. Kënë kërkuar të ikni? Jo, unë të parë dhe kësim në njërës të tjerë. Ku të shkojnë në tjerë? Në shkojnë kemi punë, kemi njërës të punë, edhe shkëti nuk është të kohë të në të Osman, e afrojmë pak mikrofonin tek zonja, sepse për shkak të errave nuk arrim ta kuptojmë mirë. Atëherë edhe një herë, se nuk kemi për shkak të errës. Atëherë pas jeni të pasigurt pra nga tërmeti. Frika, frika se shtëpinë jo, shtëpia është e kohës së verit. Ëh. Është 80 me 40, nuk ka dëgjuar sikur një frikë të vogël shtëpi. Do të thënë ju vetëm nuk keni dëmtime në shtëpinë tuaj, thjesht keni frikën e goditjeve. Frikën, a si do të jetë 5 nuk i ke? Me qartë. Dhe ju do vendosni që të doni të largohesh në fjerë? Jo, mu të thamë në vlejzëri ti, thamë se i kam andej shpita ti janë, o shkorri, dhe i bashkë punë e dumë të hamë. Dakord, ja po ike, po i kam në punë të ty, një private, një shtetë, të zemë, që zhjithë do i japin, se a i do të vi, po e hishë ma puna, i kështë e kushtria. Burë është në private në nga plajë, që që edhe shpunë që dumë të hamë brate, a vetëm ti, po do shqesh. Si ka që në pjesë e tërmetit, pra, tërmetit fuqishëm, si keni përjetuar? Ama, mos më pyet, nëse ishte natë, në dola me vra vajtët e fëmijit njerë, në dhomën tjetër, a shumë e kem nga të rrugë. Po sot, bile sot e kam gjeshtë ma shumë, në petë që sot, isha vetëm sot edhe u. Pra, tërmetin që ishte i skallës 5, sot, rrisa. Në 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 qarë të vendosin të bonin, sepse dhe shumë qytetarë, po ashtu dhe ju, kam frikë të këthejnë e se përëtyrë. Kude kalonin atë në sosë? Makinë. Mrejmë makinë. Makinë. Në fakt, janë të shumë qytetarët të cilët shprehen se ata cilët kanë vendosur të qëndrojnë në Durrës, të cilët shprehen se do të kalojnë natën e sotme në makina, por në fakt, her pas here këtu në qytetin e Durrësit kanë nisur ato rreshtet e para
të shihet pra që ka qenë i parashikuar. Ndërkohë, nga jo se çfarë kam parë nga gjithë dita këtu në Durrës, ka qenë se problemet më të mëdha të pallateve janë ata të pas 90-s. Pra, siç e tha dhe zonja pak më herët, pallati i saj ndërtuar në kohën e Enverit nuk ka pasur dëmtime, pra, dhe këtë në qytetin e Durrësit ku kam qenë është e vërtetuar diçka e tillë. Ndërkohë pallatet e ndërtuara pas 90-s, për pas viteve 90, janë ato që kanë pasur më së shumti dëmtime dhe dëmtime të konsiderueshme, duke i bërë të pajetueshme dhe të pasigurt për qytetarët, ashtu siç e tregojnë dhe planet e drejtë për drejta nga ky pallat, ku katet janë të shëmbra, pra muret janë të shëmbra totalisht, siç mund ta shikojmë. E kuptoj. Kjo është situata që mbi zotron, pra në Durrës në fakt kolegu Osman Stafa her pasere na ka përcjell gjendjen e pallateve të dëmtuara së besoj tërmetit nga lagje të ndryshme të Durrësit. Dhe ajo që fihet re në gati të gjitha këto pallate që ju shihni në ekran, dëmtimet janë të shumta në të gjitha, edhe janë gati të njëjta, edhe të gjitha janë pallate shumë katësh, apo jo, Osman? Shumë e vërtetë. Të tashmë të pabanuara. Të tashmë të pabanueshme, pra gjithë këto pallate ku un kam bër lidhje të drejtë për drejtë edhe më herët, banorët i kanë braktisur shtëpitë e tyre sepse janë dier të pasigurt, sepse është realisht është trishtuese teksa shikon këto pamje, pra edhe banorët momentin e parë që kanë parë këto banesat e tyre të gjendur normalisht, nuk kanë dashur të jetojnë asnjë sekond më shumë. Siç mund ta shikojnë, nuk është vetëm një pjesë e pallatit e cila ka pasur dëmtime, ja, është gjithë pallati, pra gjithë katet, siç mund ta shikoni këtu, është një vijë e cila tregon edhe ndarjen që ka pasur ky pallat. Në fakt dëmet janë të konsiderueshme realisht në këtë zonë dhe në zonën pesë ashtu siç kishte edhe në zonën 17 dhe 18 ku un kam qenë. Dhe në fakt Durrësi është i mbushur plot me shirita, pra të vendosura nga policia për zonat të cilat nuk duhet kaluar për shkak se paraqesin rrezik të madh për banorët. Në fakt gjatë gjithë kësaj kohe që un kam qenë në lëvizjen në qytetin e Durrësit, kam parë plot qytetarë të cilët me çanta, në makina kanë qenë duke lëvizur, pra duke u larguar nga qyteti i Durrësit për të shkuar tek të afërm të tyre në qytete të tjera. Në fakt po afrohem tek një pallat tjetër i cili për cilën gjithashtu ka thënë që ka pasur dëmtime të brendshme, pra gjasëritje të mureve, dhe gjithashtu qytetarët kanë vendosur të largohen. Pa kjo është situata, tani është mbrëmje dhe ku ka nisur dhe ato rreshtet e para të shiut. Që i bëjë banorët të gjej pa tjetër një vend për çetuar, kanë nga tjetër kanë frikën e tërmetit, pra e post lëkundjeve, nga ana tjetër disa të tjerë kanë vendosur që të largohen pra nga qyteti, pra siç e thash drejt familjarëve të tyre nëpër qytete të tjera, apo ka pasur edhe qytetarë të cilët janë larguar drejt Kosovës, pra për të strehuar atje derisa gjithë kjo të përfundojë. Fakt janë në një ndërtesë tjetër, e cila gjithashtu ka pasur rënje të dritareve, pra xhamave. Pa këtu është një pjesë në cilën ne nuk mund të kalojmë, për shkak se është e rrethuar nga shiriti i policisë, pra një zonë e rrezikshme, ta quajmë kështu. Pa kjo është situata gjithë në qytetin e Durrësit, pra ka shumë pallate të dëmtuara, ka shumë pallate të cilat banorët i kanë braktisur me arsyen e vetme sepse i ndihen të pasigurt dhe post lëkundjet i kanë bërë ata pra që të ketë një gjendje paniku dhe pasigurie tek ndërtesat e tyre dhe të kërkojnë vendet e tjera ku të kalojnë ditën, ku të kalojnë natën, sepse ndihen jo të sigurt dhe jo të në rregull, pra me ato çfarë ka dhënë tërmeti post lëkundjet ditën e sotme. Në fakt ka qenë tërmeti i drekës i cili ka shqetësuar jashtëzakonisht shumë dhe ka bërë që shumë qytetarë të tentojnë të largohen nga qyteti për në vendet të tjera. Hola.
E qartë, faleminderit Osman për gjitha aullësitë që ju përsollët në studio. Ishte kolegu Osman Stafa, drejt për së drejti nga një tjetër lagje e Durrësit. Ai ka lëvizur sa në një lagje në një tjetër për të na treguar dëmet që kanë pësuar godinat në qytetin e Durrësit, dhe nëse këto pasgoditje që shënohen edhe që nuk janë fort të lehta, si ndikojnë në këto godina të cilat ishin të dëmtuara që nga tërmeti 26 nëntorit. Ajo që vjet re është se këto pallate shumë kaqe tashmë janë të boshatisura, njerëzit kanë marrë sendet personale dhe janë larguar, nuk kthehen më në përbanesat e tyre nga frika e ndonjë pasgoditje tjetër të fortë, çka mund të shkaktonte ndjesë shëmbjen e pallatit. Duke patur këtë frikë, ata janë larguar nga banesat dhe disa madje janë larguar fare nga qyteti i Durrësit.